Drejtoria e bujqësisë dhe ushqimit në Qarkun e Koshës në bashkëpunim me disa njësi të qeverisjes vendore kanë ngritur grupet e punës për verifikimin e dëmeve të shkaktuara nga breshëri një ditë më parë në pjesën më të madhe të fushës së Maliqit. Sipas Lefter Roko, kryetari i komisionit të verifikimit të dëmeve në fshatin Vloçish, Libonike, Drithës nga breshëri, janë dëmtuar më tepër se 70% e kulturave bujqësore të stinës, kjo edhe për atë se intensiteti i rreshjeve të breshërit në këto fshatra më tepër se ka qenë tepër i madh është në sinkron me shkatërimin. Pas verifikimit të dëmeve do të bëhet edhe dëm shpërblimi, ka bërë të ditur kryetari i këtij komisioni Lefter Roko. Një ditë pas breshërit fermerët kanë dalë në tokat e tyre për të parë dëmet që janë shkaktuar, dëmet që sipas tyre janë të mëdha. Ata thonë se kanë humbur pothuajse të gjitha prodhimet, duke filluar nga pemtaria, vreshtaria, por edhe tek molla, kumbllat, kultura këto që i ka zënë në formime sipër të frutit. Fruta të cilat i ka rrëzuar në tokë ashtu siç ka dëmtuar në mas perimet dhe kulturat e tjera të stinës. Gjatë këtyre ditëve një tjetër komision po merret me verifikimin e dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet e prodhimeve gjatë ditëve të dimrit në fushën e Maliqit. Dëmi sidomos në zonën e Vlaçisit, në disa parcela arrin edhe në 70%. Sidomos në mbjellet e reja, sidomos në perime, në patate, në grurë dhe në kulturat tjera sidomos edhe në pemtore, brenda zonës së fshatit. Ka dhe zonat e tjera që me pëtje, po këtu është dëmi mas në zonë e Vlaçisit dhe në zonë e Drithasit. Që do bëhet? Për këto, do mërë masa, me njërshme, janë gritu grupet e punës, në bazë si e vendore, si që funksionojnë, me specialist, me punojës të emergjensave, me do të shkojnë teren, do të shkojnë në përfshatra, në përvende, ku është të ben dokumentat dhe me njët paqitën të rëshërinë e bujësis për demet që janë berë dhe të betë blersimi për fermerët.